Nuk ka kala që se marrin komunistët, nuk ka shtyll ku nuk hypen Ilir Meta. Zhej. Me ciklete ke e di po. Jo, nuk është puna aty. Jo, e para një vetëm për shumë jo. Shtypë, ja, një burr 56 vjeç ka hypen me atë lloj sigurie mbi shtyllë. Pse i thotë rrojë protestat? Ka rrezikuar shumë. Ëh? Ka rrezikuar shumë aty se ka hypur. So, Meta ka mundohet që të gjejë një regjistër të ri të komunikimit, do të thënë të shtensënohet nga ish presidenca, pa do të thënë nuk është më presidenti, është njëri nga ju, njëri për nesh, sigurisht që akoma nuk ka gjetur atë optimalin. Nuk ka gjetur optimalin. Ti thua që do të shikojmë tjera, më shumë se kjo. Jo, kam një buseshe dashamisë, jo, por ai gjen, ajo do të thosë edhe mesazhin që dha për shembull, që hypa unë edhe e lyve. Duket sikur është një talli për bashkinë, do të thotë që e ndjek nga mbrapa. Por unë mendoj që do gjej gjë komunikimi tjetër. Do është duke aq, mund të them më tepër, është duke bërë një tim i ri. Por tregon dhe forcë fizike po jer. Atë e tregon të fort. Gjithë është majtë asaj si Spider-Man. Shumë jo, dhe unë e besoj që ka bërë dhe 15 kilometra e cë ose një ditë malore. Unë jam dakord. Tani duhet serioz koment. Jo, unë jam dakord me të gjitha, por realisht nuk arrit dot ta përputh se si forma fizike mund të shitet për fuqi politike, sepse Ilir Meta këtë synon. Domethënë, bën ecje në theth në Valbon, pastaj shkon në jug, pastaj del në një shteg mali, pastaj mbrek dhe nuk e di po. Kjo, domethënë, ky lloj mesazhi që kërkon t'i jap Meta i një politikani që duke dalë jashtë kontekstit të Tiranës politike, duke zbritur, si të thush, atje ku në terren, si që quhet, dhe duke shprehur një formë fizike që unë e ngjita këtë maj mali, kujtoj dhe ato videot në korab, në tomor, etj. Pra, nuk e di, është, normalisht është një politikan, do duhet të ishte një politikan i moshuar dhe i tërhequr, që të hynte këtyre sfidave. Meta është i ri akoma. Është i ri dhe ka ambicie dhe natyrisht që votat lutem. Jo, më fal, po. Ti imagjinoj të ti. Është i ri si, jo, unë absolutisht nuk e pamundur. Është e pamundur. Është, dëgjoj, është çështë graviteti. Në fort crash, kopësh, patjetër. Mos ky barku. Patjetër. Por jo, do të thoja diçka. Ilir Meta edhe pesë tjetër. Ilir Meta pesë, pesa më kot. Mundem. Iliri nuk e ka atë pesë tonë ju? Zozës ka peshen për... Të lutem, mundet... Zozës ka peshen për të për... Ilir Meta ka nevoj të bëj politikë që të marrë vota. Në qoftë se kujton se klikimet e rrjetit social kthehen në vota, atere nuk e di se qëfar strategjie i kanë ofruar dhe i kanë propozuar, tani po flasim seriozisht, por unë nuk mendoj që strategjia e hyrjes në politikë me anë rrjetit social të jep votat ditën e zgjedhjeve. Ndoshta ky është një mendim demode dhe i tej kaluar sepse ne tre burra serioz, po mundohemi të luajmë seriozitetin, të flasim seriozisht për atë që i ka bërë. Po patjetër. Në fakt është një gest shumë funny. Po. Nuk është për këtë shqip, është. Jo, bre, vetëm i pyetë. Detoj një brezi sa produktiv, jo dakord, sa produktiv është. Funny mund të jetë ai. Unë thjesht po mundohem ta lexoj se produktiviteti jam dakord. Çfarë produktiviteti ka? Këtë pyetje bëj. Çfarë produktiviteti? Dhe këtu bëhemi pak serioz. Do doja që regjia mendimin e regjisë kishim te foton e zonës Maltezi, poshtë bashkisë Tiranës në protest. Çfarë kuptimi ka që Ilir Meta del dhe temi proteston për arrestimet e ndonjë funksionari të Bashkisë Tiranës, në momentin që ai thot është skapi kjo është hipokrizi, Sokol. E qun Altin Rama, Altin Dumani. Pra në këtë moment, a çka kuptimi ka, çka marrëdhënie kontradiktore që mesazh jep opozita ka me një person, një personi se në fund fare politikani duhet të ngacmoj politikisht, elektoralisht. Pra mund të ketë një pjesë të qytetarëve të Tiranës që ngacmimi elektoral hipi atje ka ajo paralel. Ajo është tjetër gjë. Po flas, ajo është ta diskutojmë. Do ta, mund të them që mos qeshim më. Seriozisht. Po unë ndezhej, dakor. Ka kohë që s'm vjen të qesh me Ilir. S'm vjen të qesh, realist. Jo, po flasim të pjesa serioze. Dhe ti del dhe thua Spaku është Edi Ramës dhe Iron Velis.
ti thua Altin Rama, jo Altin Dumani, dhe në fund fare del dhe proteston me gëzim, kur Altin Dumani dhe institucionet ti arrestojnë dy apo tre punonjës Bashkisë Tiranës, drejtorë Bashkisë Tiranës. Pra, ku është seriozitetin të me? Kjo po është, ajo është fani, kurse kjo është tjetër, shesharake. Kjo ti dalësh me bluzën e liderit, Lironi liderin e opozitës, dhe feston arestimin e drejtorëve. Kjo pastaj është... Më falë, kjo nuk është më strategjizë, kjo është dëshprim, absolutisht, sepse merë që të kapësh dhe që të t'japin. Pra, gëzohu për çfarë të cilë fati, dhe pastaj gjithë leitmotivi ditës është protest sepse spaku është i tillë dhe i atillë. Pra, kjo nuk quhet më strategji. Kjo është krizë. Sepse më përshumë, Argita më përshumë, realisht, Lironi Berishën dhe marrën vend Qaton, duke ishte kuptim. Në qofë se spaku do t'ishte... Po, Lironi Berishën dhe Shumira Bot Qatos, do është pastaj... Në qofë se spaku do ishte jo procedural me Berishën, për koherencë do duhet ishte jo procedural dhe me drejtorët. Pa tjetër. Apo jo, kjo është logika. Po, në qofë se ama, ke Berisha kanë gabuar, por ama e kanë drejt të gjithë drejtorët, ke Velia, ke Olta Gjaçka, ke gjithë tjerët. Po, atëre kjo është, jo vetëm ti është kontradiktor. Po ja, qa mesajë jep ti ati, ti e politikanë dhe ti ke që të qëndrim. Unë jam votusi në shpi, qa mesajë jep ti mua? E shefa aty dhe thotë, që tani, që të bëton Liron, kush lider opozitës, marrën këtë qato? Pra, më të në këtu është paradoksi. Kap qatë kamësh. Unë më ndoj që kontradikta është natyrë bashkuthare politikanë në gjithponë dhe s'kush që ne mundohme të evidentojmë, pa të nëvizojmë që publiku të kuptoj sa kontradiktor është njëja për tjetë politikanë dhe pas taj të zjedi që bënë më vonë, i vete pas apo nuk i vete pas. Në këtë rast, Meta apo Maltezi ka darë për të protestuar nga gëzimi që më në fundë se sa më shumë spaku të ketë njërës të goditur, aqë më mirë ndjehen. Pra ndjehen se tu është se, aqë më sarëm dhe një gjithë që... Pra unë jam keqë, po dhe ti e si unë. Po, më sarëm që dhe këtë 5 dënë ka denoncuar Benit Këllici. Po, e ka denoncuar Berisha, me thënë. Berisha, e. Pra do në është një sukses, është një sukses i verbi të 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 atyre që erin zorën, duke thënë që në fakt të e kanë zirë Berisha para 5 vjetë. Nuk e dimi e këtë gjë, a është për punën e Gezbalet, për thua, apo për 5 dënë. Jo, për 5 dënë u denoncuar në fushat vjetë. Po, në fushat vjetë, po. Oke, dhe praktikisht këta e kanë... A, pa ishë për Olsë, në djetë tjetër gjë. Në këtë dramë në të cilin një gjindët, familje Berisha në këtë rast, kanë një gëzim. Dhe gëzimi është që denoncimet që janë bërë në fushatën e vjeqme, u verifikuan dhe u certifikuan nga spaku. Pra, këta marrin pjesën e certifikimit që këta janë më katarë, të atë 5-dës, pak të dejnë në këtë fazë. Dhe nga nga tjetër, kur vjen punat e vetja tyre, thonë që jo, jemi ne viktima. Pra, atë të tjerët, këtë shtatë politik që dënohen ose kapin nga spaku janë më katarë, kur spaku vjenë në shpinë tonë, atë e ne jemi viktima dhe spaku është i Ramës. Pra, kjo mënyrë dy standarde ka bërë këtë gjë që praktikisht si janë darë votat sotë. Pra, është më qasë më moderne dhe më afërt të vërtetës, jo e gjithë e vërtetës, se politikani nuk e të lasinje e gjithë vërtetës, më afërt të vërtetës, po më shikohet, disë është problemi, unë do dhe japë dyre drejtësisë, më kam dhimbje, se janë kolektë mi, janë njësë mi, por unë nuk e mohoj që ka një drejtësia, nuk e mbyllë derë në bashkisë, nuk e mbyllë derë në kryeministrisë, nuk i bukët prokurorë e ti në Ramën 2011. Po pa tjetër, nuk zbaton dhe vetinë e prokurorisë, tjetër. Dhe në rasin e Zojës Argita, unë mendoj që kjo qase që ka, nuk e rritë, po e zboglonë Partinë Demokratike. Pra këto janë skema të vjetra, pavarësisht se Maltezi është një grua inteligente, skema të vjetra të dy standardeve evidente. Pra kur kap kundështarin ti politikë, asa mija bërë qenit, ka vjedhur, ka shqepur, është i poster edhe e meriton. Kura i vjen me tjetën parametri ligjor të kun, atëherë është një drejtësime e rigjie, tjera, tjera. Me gjitha dhe... Këj kontrast, falë, për para syvet njëzve, bën që njëzve thonë, ore, që shkë, dhe fillojnë orientohen të kë personajet politike që janë mafër të elektorale, po, dhe pa dyshim për fatin e ti... Pra, o do jesh, më në kuptet që a thua ti, o do jenë në blok kundë spakut, o do jenë në blok kundë spakut, o da qepin gojën për spakun, edhe kur spakut i vinë derë. Qiko, Zoja Maltezi, drejti kur, është në drejton e natyrshme, Zhej dhe Skënder, jenë se kanë më lirë, jo, është në drejton e natyrshme, sepse në fund parë më brëmë pabajnë e vetë.
Dhe le temi plan po. Ë, apo jo. Tu jemi dar babai. Nuk mbron një politikan brenda dhe një baba biologjik. Po baba biologjik, dhe është padyshim në drejtën e vet natyrshme, drejtën e Zotit, kur i thon që ta mbroj me të gjitha mjetet babain, vetëm në fund fare nuk është as në politik. Edhe nuk i intereson fare. Pak në deri tani. Por shikoni çfarë bën Gazmend Bardhi sot. Pyetës së ABC News si përgjigjet. Është me Berishën apo është me Spakun. Pse ja bën këtë pyetje? Pasi dje në komisionin e hetimor për Teams, zoti Saliani, një tjetër politikan i zhdërvjellët, tentoi me një batut të thënë nga një deputete socialiste të ngrinte një furtunë gotë, ta zbrisë Sali Berishën nga balkoni për ta futur në parlament. Kuptohet pse? Jo thjesht për protagonizëm, por për shkak se në 30 qershor zoti Berisha i mbaron dhe i digjet mandati. Shikoni si përgjigjet Gazmend Bardhi pyetjes së ABC News, nëse është sërish me Salianin me atë që bëri dje, apo vazhdon të jetë sërish me Spak. Ta ndjekim. Këto ditë të zhvënëre një lloj lëvizje nga ana e kryetarit të komisionit hetimor për sistemin tim, zoti Saljani, për të liruar nga aresti në shtëpi Berishë. Kjo është një gënjeshtër. Për thirrje në komision. Kjo është një gënjeshtër, mos e vazhdo të lutem. Pyet, vetëm ta plotësoj pyetjen. A ju vazhdoni të qëndroni deklaratave tuaja që i përmendët edhe më parë sa i përket mbështetjes ndaj SPAK? Besoj se pyetja e dytë mori përgjigjen në mënyrë vijuese. Për pyetjen e parë, kjo është një e pavërtet. Ajo ka qënë një kërkes e një deputetit Partisë Socialiste që është reflektuar në planin para prakt hetimit si një vullnet i mirë i kryetarit komisionit për gjuar se cilin sugjerim apo propozim të kolegëve të Partisë Socialiste. Nëse kolegët e Partisë Socialiste kanë shkuar në komisionit i morë për të bërë gallat, për të tallur me përgjegjësin që kanë marrë nga kuvëndi, apo për ndryshuar mendim në mbledhjen pasarse, kjo është përgjegjësi e tyre. Sa herë kemi patur çështje që gjykojmë që do duhet të jenë lënd e drejtësisë, i jemi drejtuar drejtësisë. Referohu deklaratës së Gazmend Bardhi në datën 5 mars, kur ne kemi vendosur të bashkohemi në Partinë Demokratike. I qëndroj asaj deklarate që kam bërë. Tu vetëm kam një qërim vogël për zotin Bardhi, nuk i referohemi datës 5 mars. Zotin